the past watching videos of us. I have been trying to get rid of dust. Falem derit YouTube që jeni pjesë e kësaj natë të veçantë, Valonit, mikut ton, shokut ton, vllaut ton. Atina i cili fakt brez pas brezi ka qenë në këtë vend me familjen e tij, duhet marr parasysh sepse vjen prej një familjes që ka të bëjë pikërisht me baby why you have to love me like that. Love me like that. Inside in my bed all day long, listening to sad songs. S'pari gëzuar të gjithëve. Mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur të gjithë. Faleminderit shumë për mbuat qefi. Po isha njerëz të zemrës sonte këtu me mu. Ndoshta nuk është rëndësishme veç albumi sa është tani herë kështu. Mu mbledh dhe mu knaqë me i po ata që du me i po. Faleminderit edhe njerëz shumë që jeni këtu sonte. Baby, why'd you have to love? Gjoni, bashk punoni me Valonin, ka video që punoni bashk, në studio bashk. Qështu të dokë promovimi i albumit Valonit, një mesaj për Valonin. Me qenë se për një men shumë këngëtarë i kanë ikti me promovimin e sonë dhe kemi knasësi shumë e veçantë edhe u knasë me shijumë. Unë e Valonin e kam bashkëpunëtor, punojmë bashk edhe më thanë kërkuar një bashk. Ashtë një, dhe vërtet ashtë knasësi, punosh me Valonin, Valonin ashtë një shok i mirë. Është një muzicient i mirë, i ka të gjithat mirë dhe shvizorostin, një mësionin të ujnë i gafë me Lavin, të rojë të rëmë suksese shumë, pas shëndet dhe gjithat mirë. E me punu me Valonin, e thash është mirë, po e kodhë një anë tjetër se aja është shumë strikt edhe, du më thonë është i përpikt edhe ka një herë vujnë me ta, po shka ka më bo, unë jam pak ma demen. Shkoj! Bele mërë shumë mirë po dhe mora aftesim për Valonin se bele mërë ka kushe që më kanë me një promovim edhe une vetë s'kam bua asë njerë promovim të kongve ose të klipeve përveç në për media që i mi kanë musafere kështu po të tila ka kushe që s'kemi marrë pjesë edhe për të Valonin shumë që në kam blidhë sonë dhe kitë kolegve edhe i shola i shkanë marrë që ashtu që ka qefa i Valonin për në me une e kam mikë shumë mirë edhe bashkëmëtor shumë mirë. Nuk isha pa me të shumë përgjë, isha allo vetë që shtu vazhdan, edhe me të vërtit kemi nevoj për njerës si Valoni edhe ma shumë, sepse vërtit kam knatësi edhe ndërin që kam disa prej projekteve të mija, produkt i Valonit, edhe i vetë vazhdan që shush është, po se të drushan asë njerë. Si mu t'i thëmum, jetë ta ke vjetur, si mu t'a dua, kur nuk e dua, se mu nuk e dua asë në tjetër. Përshëndetje Valan, unë du me të përshëndetë shumë edhe me të rrushë shumë suksese, sonte që na kjeftu në promovimin e albumit, jeni djallë, i mrekullushëm, i një muzikant shumë i mirë dhe një bashkëpunëtor shumë i mirë. Kam pasë shumë derë dhe knatësi që kena punu bashkë, sa kohë e din edhe ti, kështu që të prifë të mbara gjithmonë shumë suksese, që kujem më ki për mas gjithmonë për gjithë shka, respekt nga unë butrin ti. Falem derë. Përshëndetje, jemi këtu në pej në kampin Karagaç, kampin i bukur pejës, Boraku në kemë mësafirë sështarët nga Prishtina, kështu që Borak vazhdo. Falem derë të gazetari më njëri uki skenës. Promovimi dhe ka qenë sot perfekt, gjithë shka perfekt ka qenë për janës të me thonë Valonit edhe albumi shumë shumë i mirë, sa i ndëgju ma të kongë, sa i përket pytës që s'po ka promovime, realisht albumet jënë harrute na, edhe kjo shkaku se besej që nëse edhe ne këshim pasën të një album, këshim bo promovime, kjo është besej shkaku, e Valoni i ka bu kongë të vetë,
tekstet vet, full krejt vet, kështu që ka pas pak ma let, na bën Valoni i kongët edhe na përbujmë ka një album. Unë i morë vetë mirë sonde pak, nashta na bën ai kongët mirë. Atëherë, unë i përshëndes Valoni i dëshëroj fatin zëtë mirë në jetë, është një kontautor i ashtë zakon shumë, unë e ka vide që njafë, i dëshëroj pikës pari fat, kongë pëllqyn shumë, ka një vokal men alkoholik që unë e du shumë atë vokal Valonit, është një instrumentist, një gjitha, dhe më thonë se i përket një muzikanti edhe një kaktari ka gjitha të kompletume. Veç fat i dëshiroj edhe vazh zotë i më barësi e zotë mirë. Dhe nëse dalim ti me njerë të albumi, është një mbrëmje shumë fantastike. Unë isha në Londër, këm kaftu Valoni, edhe tha vjosa të lutë në tha kam promovimi. Dhe shërë promovimi Valoni, do dhe që nga i kongë edhe klip edhe, po kjo është mama dhe shtore dhe me dojnë se, se nështë atë projekt. Edhe kjo është një projekt që shumë i mirë që me zi kom prit më ardhë edhe t'jem bashkë në promovimin e albumit. Valoni është një bashkëpunëtor dhe një mik shumë i mirë, gjithë që shumë e knasit e madhe ka marrë që ta ndajmë këtë projekt, këtë ndaj, këtë galam ramje, shumë të mirë. Jo, absolutisht, jam habit, jo për ftesën, sepse Valoni ka ditë me zjedhë, edhe ka zjedhë miqtë që ka bashkëpunu me ta, por edhe ma gjanë, po jam habit se nuk kisha pa në e kështu dhoj promovimit të albumit, edhe aqë bukur e ka bëha dhe aqë bukur po i shkon, sa mendoj që nuk e du ma mirë në sënë se Valoni që e ka bëha, se ka bëha i gjatë shumë bukur. I gjatë perfekti që të ne në Shqipëri nuk njihet, edhe uroj që të përhapet. Po ajo e dyta, edhe ishte një me shoku në vetë që e kishtë në emigrim, ajo me emocionoj sepse gjithë e kemi nga një mik, ose mikesh që nuk rrinë me ne, nuk është me ne offer, edhe janë kongë që të prekon. Valoni është i amëll, është i but, është melodios, Valoni është i muzikë. Une, mas pari, du me falimderu nga thellësia e shpirtit Valonin për ftesën që ma ka bo. Une me Valonin faktikisht njemi gati që 15 vite, une kom edhe kongë, kom një duet, du me thonë, prej të madhit Valonit. Jëmë shumë i lumëtun që sumëte jëmë në mesin e këtyne kolegve, e këtyne dashamirve edhe Valonit i dëshëroj suksese pa fond edhe sukseset kur më synalëshën. E ju në rrutash, për parëm do këtë kënë kanë bëtë gjithë, këta është pak u harru kjo o bëdhe jetë ama dinamike ma si, unë Valonit i rëj gjithat mirat, edhe jëmë krenuar me Valonit, sinqeresht, jo kolegë, shokë, vlo, gjithë shka e kam, edhe i cilin në filet mija të muzikës ka përkro shumë. Pa pore, me pak pore, gjithë shumë, i shumë a bënë halal, po edhe një tash në ki mas, e i rëj gjithë atë mirë të botës, suksese shumë. Përshëndetje gjithëve dëgjuesve dhe shikuesve të Një Kafe me Lapin, një përshëndesim gjithëve sonte, nga kam bledhë shoku jonë Valon Biba, përveç që nam i ndëgjum të të kongë të bukra që a i ka shkru, i ka realizu, nga sonte për të përnesin që li Valonin aftoj gjithë kolegëve, gjithë shëshni sonte të jemi bashkë, si rallë hedhë. Valonin të jurojmë shumë suksese, gjithë patë mirët për Valonin, Valon Biba shumë të. Pra me e gëmë fajtorin kryesor, fakt që i kam bledhë gjithë këta e. Asë ndërë se këmë po, nuk e di veç më ka arë që ashtu, jemi shokë, ma shumë se kolegë, edhe kjo pjesa tjetër që po ishini, janë shokë edhe njerës zemrës, kështu që po ishe pjesën më të bukur të ashtu, po knaqen, krejt, edhe e ka një arsye plus përveç prezentimit projekteve të mija, është diçka që edhe neve na duhet shumë, jemi gjithmonë shërbim tjerëve, ka një herë më knaqë. Valon, këtë stradë që ke bua kongë, ke bua kongë, ke si nëzintash, fillove me muzikë, me këndu? Une, shumë sinqerisht, e kom thonë kështu dhe në shoshni dhe disa herë kom thonë publikisht, aso ndrat e mija, matë mirat nuk i kom po në herë të këndu. Kështu ka qenë një rastësi, cilën nuk do të ceki, për arsye, për momentin nuk po du me cek, e din atë atjerë si kom fillu une, mirë po më ka shty jeta dhe më ka shty rrethi ashtu dhe, si thonë vishkure po a vetëm këngëtarë. Mirë po, një përparësi në dashta e kom prej Zotit madhë, për i parinderu Zotin, unë e kam shkru kongë për të gjithë dhe e kam pasë dhe si
pjesë profesionit, normalisht tek shkurë si gjithmonë nuk janë në skenë dhe shumë pak e din kush i ka bo kongët, po i pëlqejnë ato dhe i gëzën autori. Në këtë rast autori jo, po këngëtari, se autori jemi ne që i shkrujmë dhe i komponojmë. Kështu që më lindi ideja, para një 5-6 mujve më janë nisë me shkru diçka për veti, besëm një skumbo diçka që me që me të komercializmi, kështu që me dhe, zështë që ka kumdesht kongë shpirtit, ato që mu më flejnë ose mu më belqenë, edhe pse muzika është shumë e gjonë dhe s'ka fund. Mirë po, dhe bashkëpunëtorët e mi, dhe pse unë i kam shkru, kam pas gjithmonë njerëz dhe këshilla, njerëz që më kanë shty, bënë që ta, mos e bënë që ta. Kështu që unë jam shumë i lumtur se kam arrit me bënë një projekt i cili ndoshta nesër mas nesër më jetë edhe në kujtimet më të mira të mia. Zdia do bëj prap album sepse kohët e fundit nuk janë transiz veçantë më me i bot tet kong. E bojnë një kong e shtyn shumë ato për me dhezë dhe nuk punojnë kështu albume. Kisha dash në të ardhme që muzika jonë, muzika popullore me që nivele dhe ma ndryshe dhe ma në altë sepse e meriton. E dim për momentin ashtë asemi nivelin ma të mirë, po besoj të zoti që ke më konë shumë mirë, për nuk po du kur gjo kërkun me ofendu ose me shajtë, po fletë. I flet dashnis, i flet gjana të mira, mund është me ndigu në familje, mund është me ndigu ku dush, pa problem dhe kjo është qëllimi im në këtë album, edhe besoj që është të qëllimi i kolegëve të mi nesër mas nesër me pon do një album të mirë shtu. Rënë sa kohët mu në fakt albumi? Është një... Që është i kusë dashë? Si me thonë... është truk, ose si me thonë ndryshe. O e kapë ose kapë. Kur e kapë një kongë është shumë shpejtë. Ka një herë jetë dhe ditë me një kongë, po në ato kongë që unë e kom betë gjatë asë njës një kom cirtarë, asë njës e kom nuk e kom qitë. Kështu që këto i kom bo me një gletësit madhe, me ndimin e Zotit dhe shokve, i kom bashkëpunëtor të mi Valdrinin e Doanin, që punojmë studio. Mirë, po jo që s'kom marrë dhe këshilla për njës vërtjerë. Publika ka njëherë është ma e meshme se na në këtë drejtën. Ata o e ndjejnë ose ndjejnë. Na jena dhe mekanika në punë. Ata s'janë mekanika asë njerë, e ndjenë me shpirtë. Alan, më fakt, kër ju ke bo kongë këtë autorë, me që ujë në kështo, kër ju ke bo projekte tjerëve, a ke thonë gjithë mund, para se mund futë me këndu po plasë, a ju ke thonë, mare, më stja epi, për të marë për veti. Nëse e thëmë vetë, ajo bjenë poshtë, po s'ka kusht tjetër me ta thonë, ka shumë herë që e kom njës një kongë për veti dhe ja kom njëpë një kolegës temë. Kanë ardhe, kanë dëgjua e mirë që kjo e pas kanë alë për veti urë në mere. Valon, edhe diçka muslimeti në fakt bërës prindit të, babaj të, përshkak se hapat si kur t'i ke marrë biti. Po, normalisht. Babaj ime është ndër akademisat e parë të Kosovës, si violinist, ka qenë edhe ish drejtar i shkollës muzikës në Pej, tani në Penzian. Fatkesisht për momentin nuk janë këtu, po s'ka lidhje se a e din se e kom me veti gjithmonë. Qa i kështë thonë? Qa i kështë thonë për të që me thonë ma shumë se i du shumë dhe gjithë shka që akom është në rritë e ti. Ekskluzivisht e babajtë. Gjitha ta që përna shikojnë që farë mesajë ju kështë e thonë, edhe ku mujnë me gjithë albumin, a është në fakt në shqitja online, a kemi edhe së në CD, apo... Une në platformën online e kom lancu, në asë një formë tjetër, nuk e din të ardhën, ndështë do t'i bëjt disa ekzemplar CD-a, vetëm për dashamirë të mi dhe njerës që ose me thonë tash më preferojnë me kënu në përdasmat e tyne, do t'i marrë me veti, po kështu nuk besoj që do t'jetë në ndonjë dyqan albumi, po është në platformën Baresha, janë si formë playliste, është faqë zyrtare e im, janë Baresh. Për publikin, s'kom qa me thonë, është herë, atë unë me folë për publikin, se alas jam në ato... Po ki vite, valë, ta di, kom vite, si këngëtar jam majri se krejt të atjerë që janë këtu sonde me mund sal. Une uroj që kemi me pas jetë gjatë, me ndigu kongë të mira, na me pas frymëzim dhe fuqi me shkru sa ma shumë dhe me pas që ka me ofru të njerës të dashëm.